Ndërkohë për të folur për figurën e Salish Jakut, për krim të arin që la i pas, do të kem një biset me Skype me profesor Ardiani Sufin që bashkohet me ne në Euronews. Profesori Sufi, falem deri që jeme na. Përshëndetje dhe kënaqësi bashkëbisedimi. Kush ishte Salish Jaku dhe për çfarë do të mbetet në memorien e shqiptarve? Pa dyshim që është një zë i rëndësishëm i artistëve të realizmit socialist në artin pamor. Fillimet e tij i ka pasur në fund viteve 50 me studimet që i startoi në Rusi dhe i përmbylli në Institutin e Lartë Arteve në fillim të viteve 60. Është spikatur qysh kur ka qenë student, përse i përket talentit edhe një lloj virtuoziteti që ka si autor dhe ka qenë një zë i cili krijonte në një farë mënyre një lloj debati ndërmjet artistëve të kohës gjithmonë me ekspozitat e radhës dhe sidomos ato të cilat janë të organizuara nga Galeria Kombëtare e Arteve gjithmonë përgjatë periudhës së diktaturës. Disa nga veprat e tij më të rëndësishme dhe ju i përmendët, por pa dyshim Vojokushi është një vepër e cila është një vepër qendrore në krimtarinë e tij. Vjen keq që studiusit shqiptar, duke mos pasur tisin bashkohor të analizës, nuk kanë krijuar paralelet e punës ti me çfarë ndodhte në botë. Për shembull, nëse edhe Salish Jaku, si gjithë artistët shqiptar, brenda kornizës realizmit socialist, sillnin dhe evidentonin herojt, njeriu e ri në një anë, apo herojt e luftës nacionale shqiptare, siç është në rastin e Vojokushit, janë disa paralele të rëndësishme për të studiuar dhe për të analizuar me realizmin kapitalist, sepse ndërkohë që realizmi kapitalist kishte heroit e ti si Batmani, tjera me radhë, gjithashtu dhe këta heroj që vinin si pas tutelës të diktaturës, prap, krijonin tek artistët një lloj përshfaqje, si thosh, përse i përket krimtarisë, edhe aspekti domethënë ekspresiv në atë kohë. Por një pun tjetër me rëndësi është zëri i masës, është një pun i cili, një vepër e cila në fakt dokumenton mirë çfarë është realizmi socialist, çfarë është ideologjia, domethënë e realizmi socialist dhe estetika, ku pa dyshim puntori është si thuash ai që udhëheq masat, proletariatin, dhe flitet për një kompozim ku në studio, pra një grup punëtorës të cilët bëjnë analizë estetike, e cila në fakt ka një paradoks në vetvete, sepse fundi-fundit në pjesën dërmuese këto janë punë skenografike, si thuash, jo e vërteta reale çfarë kalonte Shqipëria, por gjithsesi ishte si, një element i cili e ekspozonte dhe përshfaqte mirë ideologjinë e kohës, dogmën, domethënë komuniste, pastaj socialiste e të tjera me radhë. Në frymën e tij në pikturë, kishte vend për interpretime? Her pas here ka pas tentativa, domethënë të ekspresionizmit, ka pas tentativa të fovizmit. Unë e kam thënë gjatë që kanë qenë tentativa të vonuara, po pavarësisht me një lloj virtuoziteti, sepse ndërkohë ndërkohë kur operonte Salish Jaku si artist, kemi vitet 60, 70, 80, në botën e lirë ishte duke u lëvruar arti eksperimental, pra performanca, videoarti, instalacioni, kështu që ne kemi qenë të vonuar, po brenda kontekstit provincial të Shqipërisë, ai ka spikatur si artist dhe gjithashtu ka pas një kontribut jo vetëm si pedagog në Institutin e Lartë Arteve në atë periud, por edhe si skulptor gjithashtu, sepse është skulptor i disa monumenteve të mund të rëndësishëm publik në atë periud, edhe si një qeramist, nuk njifet shumë kjo pjesë nga publiku i gjërë, por ka një seri qeramikash të cilat i ka shumë interesante dhe ndoshta është një pjesë ku studiusit duhet të analizojnë shumë, sepse kanë qenë zhanre dhe forma për t'ju shkëputur pak skemës e realizmit socialist dhe në një farë mënyre ai aty ka funksionuar me një lloj lirie më të madhe. Gjithsesi, ka disa kontribute të rëndësishme edhe në pejzajin shqiptar të kohës, mbaj mendë fshati kufitar është një pejzaj i cili tenton të tejkaloj skemat e realizmit socialist,
Dhe sido që të jetë, prap mendoj që ka një vend dhe kontribut brenda historisë. Ku është në listën e artistëve, mund të themi që do të lënë gjurmë në artin shqiptar ndër vite? Si është i pozicionuar? Shiko, unë jam me idenë që një kategori e madhe e këtyre artistëve të cilët krimtarinë më të madhe e patën përgjatë periudhës diktaturës, ose të evidentuar më shumë përgjatë asaj periudhe, se sa pas viteve 90, në atë që ne themi demokracinë, mendoj që do kenë një vënd të saktuar, do më thënë, në përgjithsi. Nuk mund t'i marë dot si individualitetet të spikatura, por gjithsesi, prap, Salisha Jaku është quar, do më thënë, në atë periudhë, duke pas një lloj virtuositeti të pikpamjes koloristike apo të pikpamjes ekspresive, por fundi-fundit çdo objektivi ti artistik ka qenë në tutelën e realizmit socialist, gjë që ishte si thua gati e pamundur që të dilje jashtë këtyre skemave kur ekspozohej në ekspozita kombëtare me peshë politike dhe me peshë të cilat duhet patjetër të jepje mesazhin. Profesor Jusufi, kur e ke takuar për herë të fundit piktorin Shijaku? Unë e kam takuar vite më parë në studion shpinë e tij, që është një studio shpi shumë karakteristike e arkitekturës së Tiranës. Disa nga veprat e tij, dhe biles mendoj që një pjesë e veprave, jo vetëm e Salisha Jaku, po shumë artistëve shqiptarë të asaj periudhe mund t'i gjesh vepra shumë interesante në studiot e tyre. Bajmon që atëherë kam bërë një bisedë shumë të ngrohtë, një dialog shumë të mirë për një nga veprat e tij të viteve 68-69, ku ishte portreti i një vajze të verbër. Ai e kishte lënë në një cep të studios së tij, pothuajse të pa konsideruar, ne e morëm edhe krijuam një bisedë shumë të mirë. Ka qenë shumë komunikues, shumë i dëshiruar, domethënë, për të folur për artin edhe për të gjithë atë rrugtimin. Sa i vlerësuar ndihej ai nga, mund të themi, nga autoritetet tona, meqense ishte një ndër personat, një ndër artistët më të mirë që kemi patur në fakt. Shiko, un personalisht nuk jam për titujt, por gjithsesi ka qenë i vlerësuar nga shteti shqiptar, qoftë para 90-s, qoftë pas 90-s. Por unë nuk e shoh këtë pjesën më cilësore. Rëndësi ka që ka një koleksion të konsiderueshëm të veprave të tij në Galerinë Kombëtare të Arteve, gjë që fundi-fundit do jetë i evidentuar, domethënë, mirë në pjesën e periudhës realizmit socialist, po dhe pas. Dhe gjithashtu ka bërë disa ekspozita retrospektiv, personale, sidomos ato të Galerisë Kombëtare, pak vite më parë ka qenë një ekspozit mbaj mende kuruar nga Artan Shabani, e cila kishte një rrugtim të qartë, do më thënë, punës ti, do më thënë, për gjatë realinë socialistë dhe për gjatë viteve të fundit. Kuptohet që është një artist i cili ndoshta nuk e te kaloi dot vetë vetën, do më thënë, pak a shumë... Për shkak edhe të kohëve që jetoi, edhe viteve kulminante të krimtarisë tij. Peng realizmit socialist, por kjo nuk do të thotë që dhe pas viteve 90 ai ka një individualitet të spikatur gjithmonë, po marrin brezat edhe moshën, pra brezat e tij, kështu që ka një vend të rëndësishëm. Unë e shoh fakt në mënyrë hipotetike, profesor, realizmin socialist gjurmë historike se sa thjesht individualitete, sepse ka pasur një kornizë shumë qartë, do më thënë, të ideologjisë në estetika jo ko, dhe çdo artist, dashje pa dashje, ka qënë pjesa asaj ideologjie. Në mënyrë hipotetike, nëse Salisha Jaku, piktori që lindroj e ditën e sotme, do të kishte jetuar në një kohë dhe në një vënd tjetër, mendoni se do të kishte, më themi, një jahon tjetër emri dhe puna e ti në Telajo? Absolutisht po. Ka dhe një element tjetër që nuk është i evidentuar shumë realizmi socialist shqiptar, po dhe edhe këta artist para dhe pas në vjetër, sepse në përgjithësi shteti shqiptar apo kombi nuk ka organizuar ekspozita të rëndësishme historike, estetike në vendet, domethënë në vendet, në kryeqendrat e botës. Ky është një problem shumë i madh, kemi shumë pak
evente të tila. Është bërë një event në Spanjë para shumë vitesh, pak më parë 4 vitesh ndoshta është bërë në Budapest dhe nuk kemi një ekspozim, jo vetëm thjesht veprave, por edhe të kohës, do më sepse sot një ekspozit nuk do të thot vetëm varësht në murë disa piktura, apo të kesh, por e shumë se aqë. Po ajo shoqërohet me një dokumentacion të kohës, shoqërohet ashtu si shkoa ka qënë, e cila jep një antropologi, qoftë të estetikës, po një antropologi njerëzore të kohës. Profesor Isufi? Pra, në të kontekst, mbaroja. Mendoj që ka mungesa. Të falenderoj shumë që ishe me ne në Euronews për të folur për figurën e Salish Jakut, piktori cili u nda nga jeta ditën e djeshme. Falenderit juve.